ishte gati ta thot zëshëm fjalën që për të është më e bukur se dashuria e respekti. Por, mikrofoni u ndal dhe nuk e dëgjoi kush. Because to me, the most beautiful word in the dictionary, it's not love, it's not respect. Kandidati republikanu përballë me kësi situate gjatë fjalimit të tij në qytetin Detroit të Michiganit. Dhe kjo zgjati hiç më pak se 20 minuta, gjatë të cilave nuk I bëri punë asnjë tjetër si asollën. Andaj midis brohoritjeve u mor me ushtrimin e mimikës. E kur defekti u te I kalua, shpërtheu ndaj kompanisë përgjegjëse për organizimin e tubimit. Unë nuk do ta paguaj faturën dhe do të ketë lajme se Trump nuk e pagoj kompaninë e kontraktuar. Ju, kur ata e kryjnë punën kështu, nuk I paguaj. Kjo është e të mërshme. Në ndërkohë, ish presidenti demokrat, Barack Obama, që po e mbështet rivalin e Trumpit, Kamala Harris, foli për republikanin në tubimin në Tucson të Arizonës. Atë cilësoj si njeri të paqëndrueshëm. You would be worried... Ju do të ishit të shqetësuar nëse gjyshi juaj do të sillej sikur ai. Nuk jam duke bërë shaka, ju do të shqetësoheshit apo jo. Madje do t'i pyesni edhe kushërinjt nëse e kanë vënë gjendjen e tij. Dhe tash imagjinojeni kur ky shqetësim vjen nga njeriu që don të marr pushtetin absolut. Atë që demokratët po e cilësojnë si jo seriozitet të Trumpit e përmendi edhe vet Harris, që ishte në Oakland Country të Michiganit. Andaj, për krasit I kërkuan që ta mbyllë prapa grillën. Threaten the health insurance coverage of 45. Okay. So here's the thing. Here's the thing about that.